të gjithë shqiptarët e Luginës Preshevës duhet që nesër të votojnë për të fituar alternativa shqiptare në Luginën e Preshevës. Lugina e Preshevës është një referencë patriotizmi dhe atë dashurie për të gjithë shqiptarët. Prandaj, ata nesër duhet të dëshmojnë forcën e bashkimit të tyre. Pjesëmarrja dhe jo bojkoti, përfaqësimi dhe jo vetë përjashtimi, prania dhe jo mungesa duhet të frymëzoj nesër shqiptarët që votën e tyre ta përdorin për të mirën e Luginës Preshevës, që votën e tyre ta përdorin që të fitojnë kandidatët shqiptarë në Luginën e Preshevës, që votën e tyre ta përdorin që në kryet komunave, në Preshev, në Bujanovcë dhe në Medveq, të jenë drejtues shqiptar, por që edhe të drejtat dhe interesat e shqiptarëve të Luginës në kuvendin e Serbisë t'i shprehin, t'i mbrojnë dhe të jenë zëdhënës të tyre deputet shqiptar.